Genta, Alientesh. Si gazetare e sportit, kush të kanë ngacmuar më shumë, basketbolistët apo futbolistët? Futbolistët. Ashtu kështu edhe unë si tip do të të komanu ma shumë ka futboli se sa basketboli. Edhe kontaktet kanë qenë ma shumë me lojtarë do të të futbolista. Po se na basketbolistat jena ma lega. Shumë gjatë, shumë. Po që e na bërë në matë bukur? Së janë preferencat mija. Që shtë po thu? Më shumë. Lëmërë të vazhdoj të ashtë. Pritë se po bëhet interesant. Shumë po shenë këtë dialogu. Ske nërvejë, më së nëzëjë, ske nërvejë. Te i kiti i zësit i anglisht e mërvejë. Ka të rëvesinë. Më së ngusë njerën se. Së në të mërshë i emisionë. Gent, a më shumë për të shionë burri para lindjes apo pas lindjes e vajzës? O, Allah është e vazhduat kontinuitetin prej fillimit, deri sa është mirë, e të shohim apo çka do të bëjmë. Faleminderit. Ska dallime, okay. Mos u bëni çështje pyetje të mira.